Një 36 vjeçar me probleme të shëndetit mendor, plagosi para ditën e kësaj të enteje dy persona në pazarin e Korçës. Jonis Mazlemi sulmoi me hanxhar një 52 vjeçare, e cila është shitëse në këtë pazar, dhe më pas goditje edhe një 60 vjeçar që i erdhi në ndihmë 52 vjeçares. Sipas burimeve, autori i sulmit ka probleme të shëndetit mendor për shkak të konsumit të drogës dhe në momentin e ngjarjes ai ka kryer veprime të pakontrolluara. Nuk pati asnjë sherr, asnjë konflikt. Jo, asgjë, s'kishte asgjë. Nuk e di. Erdhi ai sa ti ulur, erdhi që me vrap ardhi edhe yri me spatë. Vape. Pase se parë që u bë kapitë. E një hje gruane, kishe një? Po si ju se një ushe shumë gruaj mirë, shetë këtu, ishe shumë e mendë. Dë të plagosurit u dërgua në spital, ku si pas mjekëve janë jashtë rezikut për jetën. Dërsa 36 vjeçari që i sulmoi u shoqërua nga policia.